Mirëmbrëma të nderuar shikues e ju adhurues të basketbollit. Kthehemi me ndeshjet e Pro Credit Superligës dhe duelin e parë të xhiros së gjashtë ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Borës direkt nga 13 qershori. Ku po e shohim edhe pesëshen startuese të Golden Eagle Yllit, Gëzim Morina, Çallakaj, Huffman, Thomas dhe Trevor Allen startojnë tek vendasit në anën tjetër tek skuadra e Borës. Startojnë Cheese, Jackson, Mekic, Hot dhe Jetmir Zeqiri, gjithçka gati për startuar tashmë. Topi i parë përfundon në duart e Arjan Çallakut me ndihmën e Gëzim Morinës dhe Teksa vijnë pikët nga Hoffman që me ngulitje e përfundon aksionin Vjen tentimi për tre, realizon. Allen e gjen, depërtimin bukur shkon deri në fund. Mysafirët Allen. Pa presion, mbrojtje e mirë Jackson, do të vije kundërsulmi. Tyler Cheese, Mekic, kthen tek Amin Hot, gjuan për tre, realizon Amin Hot. Morina, Hoffman që shkon deri në fund në sekondën e fundit të aksionit arrin të realizon. Singleton bllokohet bukur nga Allen, shpejt në kundërsulm. Nisen therandasit realizon sekondat e sulmit të skuadrës Golden Eagle Yllit teksa asistimi perfekt i Adem Mekic. Morina shkon topi tek Larry Thomas Hoffman realizon 13-9, po e shohim në këto minutat e para Golden Eagle Yllin me shkëputje të lehta megjithatë. Gjysmë distanca e shkurtër gjuajtja e tij, bën presion e vjedh atë top, e kthen tek Jules, që me ngulitje e përfundon aksionin, Hoffman ishte aty, por nuk ka problem. Super ngulitje e Jules. E vendos në poster Hoffman. Allen gjuan, realizon Cheese. Tek Zeqiri në sekondat e fundit të aksionit. Pasim prapa te Liz Shoshi top i humbur. Cheese në kundërsulm. Po vazhdon skuadra e Borës. Gjuan për 3 pikë, realizon Amin Hot. Mekic. Tek Jules që shkon deri në fund, realizon. Jan Çallaku. Tek Hoffman që e përfundon aksionin me pikët e tij të radhës sat. Tashmë tjetër top i humbur në anën tjetër Erion Kastrati niset deri në fund. Kastrati realizon Larry Thomas. Por e humb topin. Mbrojtje e mirë e Cheese që shkon deri në fund realizon. Vazhdon sulmi i skuadrës së Borës, nuk ka pikë, por Amin Hot është në kosh. Tashmë e Borës në çerekun e tretë, vijnë pikët më në fund të skuadrës së Golden Eagle Ylli. Allen. Deri në fund realizon. Mekic, kthen tek Amin Hot, gjuan për tre edhe njëherë i saktë. Amin Hot. E tepërsia, por shpejt përgjigjet True Allen. Isha duke thënë, Erik Mekic për tre edhe Ade Mekic. Singleton deri në fund para Liz Shoshit realiz. Deri në fund realizon ka dhe faul do të jetë edhe në vijën e gjuajtjes së lirë. Hoffman me ngulitje edhe në vijën e gjuajtjes së lirë shohim edhe njëherë. Një hap iu desh të arrijë deri te koshi. Njëherë Zeqiri me kërcim në sulm e gjen. Bukur ai top tek Jules edhe një herë. Rastit e shohim edhe një herë ngulitjen monstruoze. Teksa pati goditje në kokën e Arian Çallakut nga Jules. Shohim ngulitjen gjigante. Blokadë nga Reese. Allen. Deri në fund. Trevor Allen. Aksioni Amin Hot. Tek Mekic gjuan nga gjysmë distanca, realizon sekunda të mjaftueshme. Vazhdon sulmi. Bllokadë Reese. Sekunda. Kthen tek Erion Kastrati që gjuan për 3 pikë Erion Kastrati. Morina Kastrati për 3. Erion Kastrati edhe një tjetër treshe. Tyler Cheese e gjen depërtimin, shkon deri në fund. Tek Reese deri në fund me ngulitje e përfundon në aksionin tashmë sekundat e fundit të kësaj përballje. Amin Hot Zeqiri bllokohet me bllokadën e Gzim Morinës, përfundon ndeshja 70-78, arrin ta regjistron fitoren e parë Bora.